Përplanimet tre faza për armpushim në Gaza paraqitur të premten që lan pas nga presidenti amerikan Joe Biden, mediat izraelite raportuan se gjatë takimit të së hënës së kabinetit të luftës, kryeministri izraelit Netanyahu shpreh se kishte bërë shllëqe mes marrëveshjes së armpushimit të propozuar nga Izraeli dhe versionit të Biden. Propozimi Biden nuk është i plot, lufta do të ndalë në mënyrë që të sjellim pengjet në shtëpi dhe më pas do të mbajmë diskutime, citohet të këtë thënë kryeministri izraelit, i cili po përballet me presionin në rritje nga brenda koalicionit të tij qeveritar, pasi dy ministrat e ekstremit të djathtë kërcënuan një ditë më parë me dorëheqje nëse arrijë një marrëveshje para shkatërrimit të Hamas, ashtu siç kërkohet nga plani paraqitur nga Biden. Netanyahu ndërkohë ka vënë në dukje faktin se lufta mund të ndalej për 6 javë, me qëllim kthimin e pengjeve, por jo më shumë. Periudha 6 javore ndërkohë është faza e parë e planit të Biden, ku forcat izraelite duhet të tërhiqen nga të gjitha zonat e popullura të Gazës, dhe disa pengje përfshi të moshuarit dhe gratë të lirohen në kombim të qindra të burgosurve palestinez. Civilët palestinez të kthehen në shtëpitë e tyre në Gaza dhe 600 kamion mendima të hyjnë çdo ditë në enklav. Në këtë fazë, Hamas dhe Izraeli do të negociojnë për një armpushim të përhershëm, ku sipas Biden, grupi militant duhet të përmbush angazhimet e tij. Nëse negociatat zgjasin më shumë se 6 javë, do të shtyhet periudha armpushimit të përkohshëm. Në fazën e dytë do të lirojnë pengjet të tjera izraelite dhe forcat e Izraelit do të tërhiqen nga Gaza duke u pasuar me nisjen e armpushimit të përhershëm. Faza e tretë përfshin një plan madhor rindërtimi për Gazën dhe dorëzimin e trupave të pajet të pengjeve që janë vrarë apo kanë humbur jetën, ndërsa mbaheshin nga Hamas në enklavë.